Mirë mëngjesi të ndërruar të rishikues, jaku të akuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do t'jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot që nëntre nëntorë dhe ne kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. Tre nëndorë. Ngjarje. 644. Umar ibn al-Khattab, kalifi i dytë musliman, u vra nga një skllav persian në Medina. 1443. Skënderbeu la betejën e Nishit për t'u nisur për në Kruj. 1792. U hap Universiteti i Guadalajarës në Meksik. 1911. Chevrolet paraqitet në tregun automobilistik në konkurrim me Ford Model T. 1913. Shtetet e Bashkuara të Amerikës paraqesin tatimin e të hyrave. 1918. Polonia u pavarësua nga Rusia. 1954. Seria e parë e filmave Godzilla paraqitet në Japoni. Lindje. 1604. Lindi Osmani II, sultan i Perandorisë Osmane. 1921. Lindi Charles Bronson, aktor dhe regjisor amerikan. Vdekje. 1954. Vdiq Henri Matisse, piktor francez. 1969. Vdiq Wilhelm Reisch, psikiatër austriak. 1970. Vdiq Petar II, mbreti i fundit jugoslav. 1981. Vdiq Eduard Kocbek, letrar sloven. 1995. Vdiq Jean Badel Bakossa, kryetar pastaj mbreti i Republikës Qendrore Afrikane. 2005. Vdiq Hrvoje Bartolović, shahist kroat. 2007. Vdiq Toni Hjalković, këngëtar kroat. Festa dhe përvjetore. 1903. Pavarësia e Panamas. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Charles Bronson, i cili ka qenë një aktor amerikan. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Charles Brown, lindur Charles Dennis Bukinski, në 3 nëntor 1921, vdiq më 30 gusht 2003, ishte një aktor amerikan, i njohur për tiparet e tij të granitit dhe fizikun e fortë dhe filmat aksion. Bronson lindi në varfëri ekstreme në Erefeld, Pensilvani. Baba i tij, një minator, vdiq kur Bronson ishte i ri. Vet Bronson punoi gjithashtu në minjera derisa u bashkua me forcat ajrore të ushtrisë së Shteteve të Bashkuara në 1943 për të luftuar në luftën e dytë botërore. Pas shërbimit, ai u bashkua me një trup teatrale dhe studioi aktrim. Gjatë viteve 1950, ai luajte role të ndryshme dytësore në filma dhe televizion, duke përfshirë seri televizive dramatike antologjike në të cilat ai do të shfaqej si personazhi kryesor. Afër fundit të dekadës, ai pati rolin e tij të parë kryesor kinematografik në Machine Gun Kelly, 1958. Bronson pati role të konsiderueshme në Bashk Yll në The Magnificent Seven, The Great Escape, This Property is Condemned dhe The Dirty Dozen. Në televizion, Bronson u nominua për një çmim Emmy për rolin e tij dytësor në një episod të General Electric Teatre dhe interpretoi më shumë shfaqje të mëdha televizive. Përfundimisht aktori Alain Delon, i cili ishte një fan si Bronson, e punsoi atë për të bashkëyll më të madh në filmin francez Adieu. Atë vit ai luajti një nga aktorët kryesor në spaghetti western italian, Once Upon a Time in the West. Bronson po bëhej një yll i madh në Europë. Deri në pensionimin e tij në fund të viteve 1990 dhe vdekjen në 2003, Bronson luajti pothuajse ekskluzivisht role kryesore në filma të orientuar drejt aksionit, duke punuar shpesh me regjisorin
G. Lee Thompson në filmat si Mr. Meigs, Tyl, Hard Times, Stëtë Ives, Bualli Bardh, Telefon, Assassination, a i bërë njësër filmash televiziv jo aksion në të cilët a i shpesh luante kundër tipit. Në kinema e luajte në komedin perëndimore nga Mesdita deri në Tre dhe një rol dytësor në Vrapuesi Indian, një film dramatik për të cilin performanca e tij mori vlerësime të mira. Tani do të kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për çakmakun. A i dini se cilat janë fillimet e shpikjes së çakmakut që ne përdorim sot? Ai që zyrtarisht konsiderohet çakmaku i parë është bërë në vitin 1823 nga kimisti gjerman Johann Wolfgang Dorbenier, por ishte një objekt shumë i ndryshëm nga ato që ne njohim sot. I ngjante një llambë tavoline dhe megjithëse ishte efektive, nuk ishte shumë e suksesshme. Prandaj do të ishte e nevojshme të pritej fillimi i shekullit të 20 për të parë shfaqjen e gjyshërve të parë të vërtetë të çakmakëve modern, evolucioni të cilëve vazhdoi më pas me shpejtësi deri në lindjen e modeleve të shitura ende sot. Megjithatë në të kaluarën nuk kanë munguar metodat e ndezjes së zjarrit. Aftësia për të zbutur zjarrin është një nga përbërësit e suksesit për njerëzimin, pasi lejoi ata të gatuan në ushqimin, të ngrohnin, të mbanin grabitqarë larg dhe të falsifikonin veglat dhe armët metalike. Merita për këtë zbulim i takon Homo erectus, i cili dominonte zjarrin rreth 1.5 milion vite më parë. Metodat e para për të prodhuar flak ishin dy: fërkimi një shkopi druri në një tablet dhe koditjet me gur të quajtur astralli. Fërkimi gjeneroi shkëndija të vogla që ndisën gjethe dhe tufat e barit të thata ashtu quajtur karem, nga i cili më pas flakët u përhapën në degë të thara më të qëndrueshme. Zjarri çoi në metalurgji, e cila nga ana tjetër bëri të mundur çdo metodë tjetër ndezje e lidhur me përdorimin e një instrumenti të quajtur çelik, një pllakë vogël metalike me një sipërfaqe të ashpër mbi të cilën rrihej stralli. Kjo ishte zgjidhja më praktike për gjatë antikitetit mes jetës dhe epokës moderne. Megjithatë, gjenesa e vërtetë e çakmakut filloi në vitin 1823, kur Johann Wolfgang Dorbenier krijoi llambën Dorbenier. Ishte një enqel që brenda secilës një reaksion kimik midis acidit sulfurik dhe zinkut gjeneroi një sasi të caktuar hidrogjeni të gazit, i cili i lëshuar përmes një valvule ra në kontakt me një filament platini duke ndezur një fitil. Megjithatë, madhësia e tepërt dhe kostot e larta të prodhimit e bën ato një produkt të veçantë. Në këtë mënyrë vazhdoi të përdorej stralli i vjetër ose një shpikje e re e vitit 1827 shkrepset. Këto të fundit u zhvilluan aksidentalisht nga kimisti anglez John Walker, i cili duke punuar në një përzierje të sulfatit të antimondit dhe kloratit të kaliumit, vuri re si një pjesë e tij kishte pikuar mbi një shkop druri duke u tharë. Kur tentoi të pastronte shkopin duke fërkuar në tokë papritur, mori flak. Përmes përzierjes më pas krijoi lloje të tjera shkrepse, për të cilave ka dhe gjurmë tashmë në kinën mesjetare ku përdoreshin shkopin pishe të ngropura me squfur. Më pas u përsos më tej nga kimisti suedez Gustav Erik Pask. Ndërsa shkrepset u bën më të njohura në fillim të shekullit të 20, u prodhuan modelet e para të çakmakut të xhepit, bazuar në një strall të vogël të bërë nga një aliazh metalik i veçantë, i vendosur në majtë një cilindri të vogël metalik të mbushur me gaz të djegshëm. Një bum i parë në çakmak u regjistrua në vitet 1920 fal modeleve praktike funksionale me një dizajn të rregjës, si ato të prodhuara nga kompania amerikane Ronson. Banjo u prit shumë mirë në vitin 1926, i mundësuar nga benzina dhe i aftë për të gjeneruar një flak duke shtypur një buton të vogël. Një hapi më të shumë u hodh në vitin 1933 nga projektuesi dhe shpikësi amerikan George Grant Bracel, i cili projektoi një çakmak që ishte praktik për të mbajtur dhe i përdorshëm dhe në kushte jo optimale të modit, i pajisur me një mbydhje menteshe që mund të hapej me një shtypje gishta, si një kafaz i vogël metalik për të mbrojtur zjarrin nga era. Në dekadat në vijim, gjithnjë dhe më shumë kompani janë fokusuar në tregtimin e modeleve të disponueshme, në të cilat furnizimi me energji elektrike nuk përbohet më nga benzina, por kryesisht nga LPG-ja, me një flak me intensitet të rregullueshëm. Por të ardhurit nuk lanë të largohej nga skena klasike e rikarikues, Zippo në primis. Pavarësisht konkurrencës nga çakmakët elektrik dhe variantet për durimbushur me USB, në cilin flaka zëvendësohet me shkarkime elektrike. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e premte. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me rreshje shiu që do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 8 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 23 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 12 metër për sekond në drejtimin
juglindor, çka do të bëjë që të krijohen tallgëzime deri në 5 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 16 deri në 19 gradë Celsius. Kukës, 8 deri në 15 gradë. Peshkopi, 13 deri në 18 gradë. Tiran, 15 deri në 21 gradë. Durrës, 18 deri në 22 gradë. Kavaj, 19 deri në 22 gradë. Elbasan, 15 deri në 23 gradë. Berat, 14 deri në 22 gradë. Korçë, 9 deri në 15 gradë. Vlorë, 19 deri në 22 gradë. Gjirokastër, 12 deri në 20 gradë. Sarandë, 14 deri në 21 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e premte. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, për vranësira dhe rreshje shiu që do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 22 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 12-19 gradë Celsius. Podujev, 10-18 gradë. Skënderaj, 12-19 gradë. Pej, 10-17 gradë. Prishtinë, 12-19 gradë. Gjakov, 13-19 gradë. Malishev, 12-19 gradë. Gjilan, 10-19 gradë. Ferizaj, 11-19 gradë. Kalçanek, 10-17 gradë. Prizren, 12-22 gradë Celsius. Të ndëruar të rishikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do të takohemi sërish nesër, po në të njëjtën orë. Ndërkohë ju të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.